Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Themi si çdo të premte në Top Albania Radio dhe në Melodi TV në Digital me Edi Manushi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Glen. Lorenzo Emini. Mirëmbrëma drejtor. Gzim Sinemati. Mirëmbrëma. Pa drejtor. Jo, pa drejtor. Sot jemi në 1 dhjetor, fillon muaj i fundit i vitit. Fillon dhe një fundjavë e rëndësishme për kombëtarën, pasi nesër në Hamburg do hidhet shorti për kampionatin evropian, për fazën finale të Europianit. Do kemi ndeshje shumë të rëndësishme në fundjavë, sepse luhet dhe derbi i dytë i sezonit ndërmjet Tiranës dhe Partizanit në orën 7 ditën e diel në stadiumin Air Albania. Dhe një Air Albania që duhet thënë që ka bërë një, është një rast i veçantë, sepse në 4 ditë po luhen 3 ndeshje, u luhet Ballkani dje, po luhet sot ndeshjat në këto momente e kombëtarës së femrave me Irlandën e Veriut. Rezultati është 0-2 sapo ka filluar pjesa e dytë, dhe të dielën do luhet derbi, domthonë Befas pas disa kohësh pushim pa lojë, në 4 ditë bëhen 3 ndeshje në Europën. Tash po justifikon atë tabelën që është shtëpia e futbollit. Sepse edhe ne ka qenë shtëpia e muzikës, janë bërë 4 koncerte për javë. mos kanë marr shkas nga ato që kemi thënë ne gjithmonë që nuk luhet, nuk ka futboll, nuk ka futboll. Kjo është tani shiko. Kjo është jo e egzageruar, po tetë masë e gabuar. Nëse investohen miliona lekë. Ja, tani ju jeni rasti unikal. 6 muaj luhet një ndeshje çasta. Tani luhen për 4 ditë rëndeshje, jo, gabim është edhe kështu. Po prishet fusha more. Dhe për 2 javë do kesh më, po. Jo, Lenci, për mua ju doja fut kot, gabim komplet. Jo, çfarë do të prishësh? Ajo vetëm rregullohet, po e futa 4 ditë. Ajo rregullohet. Mua ka thënë një këngëtar që ka dhënë koncert, shpreh them emrin, këngëtar shumë i mirë. Më tha mua, kam dëgjuar shpesh herë ta ankosh për fushën, po mua më dilte shumë mirë zëri ka fushta. Do të thonë ekon çerton të fushën për zërin. Ai okay, ai ka kë. Ai është fushë mirë tha. Mua më dilte zëri mirë tha. Ky është rast me të vërtet ti e the rasti unikal dhe s'besoj se ndodhte që të luhet në 4 ditë 3 ndeshje në të njëjtin stadium. Në të njëjtin stadium, domethënë me të vërtetë është për ta në një stadium ku ne kemi folur gjithë të kohë që për të, kjo është për ta. Ka problem për fushën se nuk po vjen vete, nuk po. Ne nuk kërkojmë Glenn se e ngatron kërkesën. Ne nuk kemi kërkuar që të mos luhet. Atë që e bëra për të mësuar. Po jo të luhet çdo javë në Albania. Po jo të luhet që një kalendar se ndeshja me Ballkanin ndoshta ishte doli rastësore. Po një ajo, po edhe femrat mund të luanin në stadion tjetër. Kjo futboll femrave mund bëj diku tjetër, po për ta nderuar futbollin femrave në Albania, derbi është te Rallës, kështu që me pak përpjekje ata që më mbajnë fushën, ta vënë gjendje pune. Vetëm zgjidhje ka edhe. Kjo do të thotë që sintetiku në këtë stadium është mbi atëre natyralit. Me atë që ishte në një fushë natyrale, 3 ndeshje për 4 ditë nuk ka shanse të luajë. E vetmja zgjidhje. Ndoshta edhe koha e ka favorizuar pak se nuk ka rënë shi gjatë dyre 3 ditëve të fundit. E vetmja zgjidhje për tapetin e Albania është ajo që ti e di si mua sepse ke folur me atë zotrin që ishte në stadium, që këtu të bëhet një tapet gjysmë sintetik dhe gjysmë natyral. Kështu pra është i britës. Siç nuk është ashtu edhe kjo akoma, jo. Siç e përdorin vendet Suedia, Finlanda, Danimarka. Ajo ka garanci 10 vjeçare që mund të luash pa limit sepse ndryshe kështu kjo nuk Lenci. Do kthehemi prapë. Tash po thuan na gjithmendshur, ne duam një gjë që çdo 6 muaj ti kthehemi të harxojmë lek. Ç'pun ke ti? Pse janë hallet aty? Ata që janë për fushën vazhdojnë shpenzojnë lek me fushën, që kanë gjetë arsyen. Jo çdo gjë. E mamë atë historinë anekdotë me doktorin me djalin që nuk ja ishte gjëmbën, e ma letë dorën e infektuar. Edhe në fushën kemi të infektuar, pse do më ai gjëmbën? Do rregullohesh çdo 6 muaj, çdo një vit do hedhin lek. Është sebe për ta xhur lek. Dakor, po jo çdo gjë lidhet me lekët. Po kështu është, me lekët apo jo, po tani. Vazdojmë ta lidhim çdo gjë me lekët, atë. Po, a di si më tha para çfarë ditësh? Fusha që lidhet me mënyrën e arkitekturës, me gjërat. Dhe këta do të binë shkurt, siç bëjnë stadiumet e mëdha. Edhe tetësh lek 6 muaj në stadium sikur nuk është një problem. Le të vi bar i famshëm nga Holanda që merr gjithë bota. Po. Vin me maune edhe për një javë shtrohet, nuk është asnjë problem. Problemi është që për një stadium kaq të rëndësishëm, fusha duhet të jetë model. Fusha e Albanis sot nuk është fush model. Manush, edhe ku luan kontrarer nuk është nivel. Atë kujtohet o Manush kur thanë këta do sillim diell artificiale, do bëjmë këtë, do bëjmë sistem me ngrofi, do bëjmë këtë. Tash i elçoke fushën 3 herë brenda kaq ditëve. I bie që ne jemi si ata, se s'po them se dukem si racist, që i çaj daullja kur bëjnë dasëm. Tani jemi kualifikuar dhe tani kemi për borxh çdo ditë ta hapim atë. Po më edhe kjo deri vjen i qartë. Ktu në këtë emision kemi thënë që kontrarja nuk ka angazhime e favorizon. Mi po do luajnë ekipet e Superligës, po të vinë inshallah në vit Superliga njëherë këtu, sepse ja do na vit të diel. Të dielën një herë kemi një derbi të rëndësishëm, hajde gëzojmë këtë derbi që vjen. Si kampionati rikthehet luhet. Ti po shaj gëzosh derbit Manush?
E di çka kuptoi unë me derbin? Unë kuptoi me derbin që futbolli brenda vendit është gjallë. Nuk ka vdek akoma. Presim gjithë vitin që të mbushet jetë këtë çik zhurmë gjërat, nivel të madh nuk kanë fush. Vetëm futboli, vetëm kaq marrin veshte që futboli, a merr frikë futbolli është gjallë akoma apo jo? Lesh bë derbin. Edhe derbin e pranon ashtu siç është. Futbolli brenda vitit është në vitin e tij më të keq se edhe ajo që e kishte komode, që ishte. Po mirë, kanë shkencëtar këtu bos. Këtë ne nuk e kemi. Unë për shifsha me drejtorin një ndeshje në mesjavë në kanal tjetër dhe pa pritur u blokua. Futbolli i këti viti është në pik të hallit. E kam për kategori superiore, kategori në parë dhe gjithë zinxhirin. Manush, në nivelin manush, e ti më manush, kritik dhe problematik. Manush, do të themi nuk e shofim dot, nuk e shihem dot, nuk ikim dot stadiume sepse stadiumet janë bosh. Dinamo i me gjor nuk manush, ka shtëpi. Udhëm inshallah Sher Albania që luajë një Dinamo gjor manush, një derbi. Do të bëj një pyetje, Manush, do të bëj një pyetje. Do të bëj një pyetje. Si nuk te kanë? E di sa intervista janë dhënë sot nga drejtuesit e federatës që kur shkualifikuan kontarja. A ka burrnone që ka shpjeguar një herë pse ky kampionat është në vdekje dhe pse kombëtarja është në ngjitje? A duri një ta shpjegoj çka ç'a thot ai kur del presidenti, çka ç'a del sekretari, tjetri tjetri. I shmangë komplet gjërave. Ata nuk i japin përgjegjësi as për shpresën. Për shpresën si japin llogari. Për 17 vjeçarë që brenda 2 javësh kanë ngur 20 gola, një tuf, një thes me gola, nuk thot njëri gjë. Bires ka mbyll gojët e dynjas. Tani, a mund të shpjegohet kjo kombëtarja është atje dhe kur neve jemi këtu me kampionatin? Cila është shpjegimi? I bie që evropiani nuk ka lidhje fare me futbollin shqiptar. Sa më keq bëhet puna këtu, ata e duan për maskat. Është një çyp i madh manush që mban erë gjithë, po i kanë futur një cip të vogël me mjalt. Sa për gjithë. Mjalti është kombëtarja, sa për ta gënjur. Futbolli është ai që luhet në vend. Totalisht dakord. Kështu mendoni? Kështu mendoj. Jo, kundërshtohet ti, jo kështu mendoni, po mendoj kundërshtohet ti. Ke ndonjë mendim ndryshe? Ja pro jush. Për futbollin vendos. Është pro te në kështu gjëra si ditë. Po. Ja, po s'ke çfarë të thuash, ne këtu jemi tani. Po ndjekim kampionatin tjetër. Kjo këtë vit është më pro që është. Ajo teza jote që çfarë do na shërbej europiani, këtë vit realisht unë ngrej një pyetje, dëgjoj. Ç'a do na shërbej europiani në rast se ne me kategorinë superiore jemi në këtë ferexhe dhe shtatori i sezonit 3 vjen me Spezia Rufe. Kur të kthehemi ju jap disa informacione mbi shortin se janë shumë të rëndësishme detajet se çfarë do ndodhi nesër në Hamburg. Fjalia e fundit. Fjalia e fundit është një gazetar i mirënjohur tha që fajin e kanë tifozët që nuk shkojnë në ndeshjet e Superligës. Shumë drejt ka pasur. A kupton ku jemi apo jo? Ato të mirënjohur, ato të mirënjohur shkojnë në mund ta kthesh publicitet.